Jasmin Kadriu, ish konkurente Përputhen, është përfshirë në një sherr me një vajzë në një klub të Tiranës. Në rrjetet sociale dhe mediat online janë publikuar pamjet e sherrit mes dy vajzave që ende nuk dihet se për çfarë motivi ka ndodhur. Në pamje Jasmina mund të shihet se I hedh diçka për ta goditur vajzën. Situata ishte mjaft e tensionuar mes vajzave, sa është dashur dhe ndërhyrje e djemve në klub për të ndarë vajzat dhe për të qetësuar situatën.